rikthejmë kështu bashkë në studio me pjesën e dytë dhe të fundit për sot të #Gjesit e diskutimet për kampionatin botror të vitit 2026 nuk kanë të ndalur, pavarësisht që ka apo nuk ka tashmë ndeshje të shpeshta apo të përditshme si që mi mësuar, ndoshta i kemi deri në këto momente. Tashmë i kemi edhe 4 emrat kryesor të këtij kampionati botror, që janë Argentina, Anglia, Spanja dhe Franca. Bashkë për këtë diskutim me mua do t'jenë Bestar Cecelia, trajneri i futbollit. Faleminderit që jemi neve. Faleminderit për ftesën. Si zakonisht Fatmir Zhdrella që i bashkangjitet #Gjesit për të diskutuar për futbollin. Kënaqësi Fatmir. Kënaqësi edhe imja. Dhe në një lidhje direkte do ta kemi kolegun tem, shokun tem të studimeve, Dardan Idrizin. Dardan, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, si doni për ty dhe për mysafirët studio. Po i nisi me ty kështu se me qenë se të kemi në një lidhje direkte dhe nuk të kemi këtu afër. Polemika të shumta për ndeshjen Angli-Norvegji. Na fal pak a shumë se disa detaje që ndoshta nuk i kemi pa dhe që mund t'i shohim ndoshta edhe në për video tu apo për krejt publikun çka ndodhi në këtë ndeshje që u zgjuan shumë polemika të mëdha rreth kësaj ndeshjeje. Po, thëmë të drejtën aty është bo debat të rreth një goli, ka qenë goli dytë i Anglisës, në zgaboj, edhe thuhet se topi para se të shkon në të njëjtin aksion, ku është shënu goli, ka prek një kablo lartë të kamerave. Po, tash kjo është me thonë drejtën pak kontraverse, sepse nëse shikojmë pamjet, nuk shihet mirë, është kontraverse për faktin që në këtë botror, topat e ka një qip brenda dhe çdo kontakt që bëhet me topin sinjalizon të gjyqtari kryesor. E kemi pa të ndeshja Kroaci-Portugali, ku lojtari i Kroacisë me çime e prek, me çime të flokëve e prek topin dhe i sinjalizon gjyqtarit, ndalet pozit jashtë loje dhe i Kroacisë janë ulot goli. Tash këtu Anglia, nëse kish më ndodha njëjta, prap goli do duhej më anullu, por nuk ka pas diçka tillë, në pamje nuk shihet, po që është një staknim të lojtarit të Norvegjisë në të njëjtin aksion, është, domethënë vret në imazh të qartë. Teksa thon drejtën polemikat më të mëdha, nëse më të njëjtë ku më përfshi është ndeshja Argjentinë-Zvicër. Po pikërisht edhe këtu deshta të dalë sepse edhe Argentina kanë qenë një prej kombëtarëve që prej fillimit ndoshta të ndeshjes së parë deri tash në gjysmëfinale ka qenë kombëtare le të themi më sulmuar në këtë kampionat botror me kritika, me polemika të ndryshme e me shumë statuse në rrjetet sociale. Është një pjesë e madhe kritikuesve është fanbazë Cristiano Ronaldos, cilët nuk po mundem me përballu eliminimin e hershëm të C7 botrorit, tashmë po kritikojnë Messin, gjashme FIFA ka përgatitur këtë botror për të që është një absurditet në vete. Nëse shikojmë kartonin e kuq të mbollës, është për kartoni 2 i verdh për shkak të simulimit. Dhe rregullat e thojnë qartë, prej kampionatit botror, VAR-i ka drejt me ndërhy edhe në kartonin e 2 të verdh. Ma herët nuk ka pas drejt, teksa prej këtij botrori ka të drejt. E mbolo ka simulu, është e qartë, ka qenë për simulim mirë, zakonisht kartoni i verdh, e mori 2 verdhin, unë do shku me karton të kuq dhe u largu pe loja. Rregullat janë rregulla, tha dhe Gjaka. Cecelia ka një ndërhyrje, Dardan, lutem ta dëgjojmë. Unë mendoj se ish futbollist edhe se krejt rregull janë ligjet, mirë po, unë mendoj tek embolo duhet shihet pak autoriteti referit, sepse referi sinjalizon, është e vërtetë që sinjalizon VAR-i, mirë po unë mendoj se pozicione do të këshyret edhe pozicion ku s'ka rrezik, aty simulimi nuk mendoj që ka pas rrezik, sepse ka qenë mes terrenit dikun afër visa utit dhe unë mendoj simulimi është qartë që nuk falet, mirë po aty është dashur të falet për shkak lojës dhe rëndësisë lojës që ka qenë. Rëndësia e lojës ka qenë domethënë çerek finalja, kështu që është dashur me leju mendimin tim, është dashur me jap një vrejtje, që mos më pri sepse polemikat vazhdimisht futboll ka. Edhe pse ka të drejt, edhe VAR-i edhe referi. Mirë po, ndonjëherë duhet të shohet pen në aspektin sportiv e kom fjalën. Për këtë arsye tash nuk kemi të pajtimit se ndoshta kishte me qenë edhe më e mirë, ndoshta edhe me merit kishte me fitu edhe në vazhdim se është thikë me 2 teja thëmë sport. Ndoshta Argentina ka meritu fitoren, mirë po ndoshta ishte bo edhe më interesant shkaku i lojës, sepse ke hershme edhe kështu që mbet me 10 lojtarë dhe është kundër një Argentinë të fortë. Kjo është arsye. Por më pajtuën me Dardonin,
E jo me besartin, po qështë është kjo bot, me dikon pajtosh, me dikon... Jo, unë e pajtona plotësisht me referit, vetëm thash ndashta... Nuk jetë obligum për aspektin ape prish luajnë ajo. Mas pori ju ka dhonë kartoni i verdh lojtarit të Argentinës. Dhe kur ftu VAR-i, tash gjyqtari duhet me bë diçka me atë kartonin e verdh të lojtarit të Argentinës. Duhet me ahje kartonin atë. Me tregua momentin që ka largu kartoni lojtarit të Argentinës, do të më dhonë është e drejtë, nuk thash. Ti nuk thash, unë thash që është e drejtë që ka është e drejtë që ka vepruar, po thash autoritetin me leju për shkak ndeshjes së me leju se duhet me je kartonin e Argentinës e me ia dhon Zvicrës. Po me këtë dyja do ka vos mos me këtë dyja. Kështu që ai ka marrë një vendim. Po prap kalon polemika, prap lëm polemika tek njerëzit për ata. Ky gjyqtari është, nuk e di nëse kujtohet ndeshja Bayern PSG, është gjyqtari i njëjtë. Po njëjtë për vendime, më thon drejtën pak kështu, është shumë autoritativ, është autoritativ dhe nuk i kursen shumë lojtarët prej kartonave. Kena po tash futboll, thon drejtën, besoj pajtoni, është shumë çështje interpretime. Ta zonë nuk e di mo që unë për vete nuk e di mo që ka penalti që ka s'është. Një gjyqtari interpreton jo loj me qëllim, jo loj pa qëllim, jo prej ku trupin, jo prej ku dorën. Ka posë polemika edhe me Marokën. Dhe me thonë, tek ajo pjesa e Salahit që rëzohet edhe aty, në atë akcion shkon golli kundërshtar, do të thotë Argentina me atë akcion shënën gollin, do të thotë del në përsi 3-2. Po tash nuk është arsye sepse ke qenë avantazh 2-0 dhe tash nuk është e arsye me gjetë arsye tek referat. Unë mendoj s'po ka ashtu si kombëtare, sepse ke qenë avantazh 2-0 dhe nuk falet ajo. Ajo gabim që ke marrë 3 golla. Ajo është ndoshta është bën ndonjë gabim i referit, po është njerëzore më bu. Se mendoj se edhe referat e mëdhaj autoritativ mund me gabu njerëzore, pikërisht ndoshta me Argentinën që thuhet kinse favorizojnë, po unë nuk mendoj që favorizojnë. Polemika po vazhdojnë edhe këto në studion e #Xhesit për këto ndeshje, po ashtu edhe për kombëtaren e Argentinës. Po Dardan po du një mendim të shkurt nga ana jote që për me të liru pasaj sepse i di që ke angazhime dhe punë. Si ishe këto dy gjysmëfinale, kush e prek finale nga këto 4 ekipe që edhe në ranglistën e FIFA-s janë radhitur si 4 të parat? Po dojnë para se më lidhë, ish ato editu një video të ish futbollistit Joe Cole, i cili kishte bërë një gabim trashanik, më thënë drejtën, tha që do ta mbyllim Mesin, do ta qesim jashtë lojë Mesin 100%. Do të thonë këto deklarata në këto nivelet futbollit vetë se arrisin motivimin kulm të kundërshtarët. Mesin e kena po që nuk fol gati kur jashtë fushës së gjelbër, po e kena po çka ju ka ndodhur kundërshtarëve sa që kanë fol kundër tij. Ka qenë Neuer i cili në vitin 2015 pa thonë që do t'i tregoj Mesit kush është bosi, loja pa të përfundu 3-0. Ka qenë dikush prej stafit të kombëtarës Holandës, botrorin e kaluar që ka fol para lojës dhe dim çka ka ndodhur me Holandën pastaj. Messi është 39 vjeçar, është vërtet që nuk është i njëjti, po këto deklarata mendoj shumë që kanë rrit motivin të Argentina, edhe ka me qenë një super përballje sidomos në aspektin fizik. Teksa në tjetër fituese. Unë e shoh, me thon drejtën, e shoh Anglinë pak favorite, po motivi është te Argentina. Cilësia për mendim të emin është te Anglia, pa pikë dyshimi motivi të Argentina, sepse nëse është Argentinën si skuadër, nuk ka nëjfar futbolli atraktiv. Më thonë drejtë, ndoshta pajton mysafir studio për ndeshjes në ndeshje të luajë dopt e madopt. Argentina nuk është ati botrorit kalum. Nëse shumë detajisht, është mungesë e modë, sidomos një lojtar që s'po përmendet, Angel Di Maria, që thuaj se gjitha lojtë mdoja i ka përfunduaj, ose mancist, ose ato sekansat. Po. Në anën tjetër, Franca është favorite dorë në zemër, po unë e shoh Spanjen të frikshme për disa arsye, s'po zgjati shumë. E shoh të frikshme për shkak se është gjysmë finalist të botrorit, me vetëm një gol pësum, edhe të njëjtën kohë lojtarët kryesorë si Pedri, Yamal nuk janë formën e tyre. Mos më thonë që asnjëri nuk kanë treguar thujse asgjë këtë botror, edhe prapë Spanja është gjysmë finaliste me vetëm një gol pësum. Kjo bën për mendim të emën, kjo bën më kon shumë e frikshme. Perfekt.
perfekte. Ana defensive është perfekte. Tadam, faleminderit shumë për këtë paraqitje direkte që e patë bashkë me #Jason. Ne po të urojmë një ditë dhe një javë të mbarë, po urojmë që videot nuk kanë me mungu në profilet e tua, qoftë në TikTok, qoftë në Instagram. Faleminderit Doni, përshëndetje për ty dhe mysafirët sot. Na si gjithmonë me të pas. Faleminderit shumë. Po vazhdojmë diskutimin këtu në studio. Paka shumë edhe parashikimet cilat keni dhunë edhe gjatë bisedave të kalume që i kemi pas, dolen të jenë të vërteta. Kemi 2 finale para finales, le ta themi ashtu, sepse janë 4 prej kombëtarëve që kanë treguar një futboll të jashtëzakonshëm, sidomos Franca dhe Anglia që e kam bërë ndoshta të dallohen më shumë si ekipe në këtë botror, marr parasysh cilësinë që e kanë. Si i shefni këto 2 ndeshje? Po e nisim me zotin Cecilian. Tash këto 2 ndeshje është tek Franca, gjysmëfinalja që është tek Franca dhe Spanja, unë shoh 50-50, dikun afër parafërsisht e kanë lojën e njëjtë, sepse gjëra e parë janë të fortë, por shoh pak një avantazh tek sulmi i Francës, sepse për momentin sulmi i Francës është më në formë momentale, sepse sulmi me qenë se s'mungon edhe kualiteti i sulmit spanjoll, po unë mendoj që jepi pak përparësi Francës, po në futboll gjithmonë favorit nuk fitojnë. Po thuhet dhe po analizohet. Kështu detajt, unë mendoj që detajt kanë me vendosë. Që po i mungon një nënsh tipik. Po spanjollëve po i mungon, po është edhe mos havrojmë, është Torres, cili me Portugalin tregoi aftësitë e tij, me një pasim asist shumë të bukur tek Morena dhe ku Spanja me atë golin dhe arriti të fitojë ndeshjen, edhe pse Spanja ka pas disa raste më të mira, me galoja pa të më mirë, se Portugalia mirë, po nuk do të thotë që lun mirë, ose lun ki përparësinë në avantazhin dhe fiton gjithmonë më i miri. Po sepse Oyarzabal, që është sulmuesi i vetëm nën shtepek në ekipin spanjoll, nuk është për në atë formë, jo, nuk është në atë formën si duhet, po unë mendoj prap la përparësi pak tek Franca, sepse Olise, Mbappé, Dembele, Barcola janë me të vërtet performancën më të mirë të mundshme e kanë. 8-4 janë në formë, nivelin më të mirë të formës dhe kështu në mendoj. Ku te Spanja mendoj që edhe tek Spanja çalojnë pak, nuk janë 4 shi sulmit ashtu siç pretendohet me qenë, por nuk i ditë, ndoshta me lojën janë motivet, sepse gjithmonë futboll kur lun kundër të fortit motivohesh më shumë. E tha edhe më herët Dardani, sepse duhet me pas kujdes, ndoshta edhe intervistat gabojnë edhe ata janë profesionistat më i lojëve të mëdha, po mund me gabu edhe ata mbos intervistave se e motivon ndoshta kundërshtarin. Kështu që futbolli është për atë arsye është më i këqyrë, më i vlerësuar në botë. Po. Angli, Argentinë, Rtella. E di që e fan si unë këtë kampionat jo me Anglinë, edhe njëra e kom cekë edhe më herët, i besoj shumë trajnerit në mënyrën se si e ndërton ekipën taktikisht. Edhe në ndeshjen me Norvegjin, 2 krahët e Norvegjisë ishin të hatashëm, të cilët deportonin shumë mirë nga krahët dhe pikërisht i bëre 2 ndryshime Tuhel duke i ndruar edhe mbrojtësin e majtë edhe mbrojtësin e djathtë dhe duke bërë atë blokad të tyre, gjë që rezultoi e suksesshme. Edhe në ndeshjen unë e shoh pikë këtij kondi që Argentina është një skuadër që sulmon shumë, po shpesh harron çka ka mbrapa. E kundërta është në Angli. Anglezët janë jashtëzakonisht të përqendruar në mbrojtje dhe pastaj shiqojnë se çka mund t'ju dalë përpara. Prandaj besoj edhe mendoj që në kundërsulma mundet me fitu ndeshjen Anglia. Njëjtë mendoj edhe tek ndeshja e dytë, në këtë rast edhe tek Franca dhe Spanja. Spanjollët janë ajo skuadra që nuk i bëhet vonë kurrë dhe e dominon lojën duke mbajtur posedimin e gjatë të topit. Por kur shkon në sulm, shkon me 5-6 vjet. Edhe pikërisht ndoshta kjo mundet me ju hakmirë në kundërsulma të Francës, se Franca i ka sulmues të shpejt. Sepse jam i bindur që topin, posedimin do ta mboj pa çore Spanja. Prandaj kjo është ona pozitive. Se ka Spanja që ma shumë posedimin dhe durimin. Por mos të harrojmë një gjë. Mbas ranglistës së FIFA-s, janë pikërisht 4 skuadrat e para në ranglistë FIFA-s. Edhe një gjë është interesante. Jemi duke folur për finalistët e Kupës së Botës 2022, Franca, Argentina
dhe finalistët e kampionatit evropian 2024, Sponja dhe Anglia. Prandaj këtu 4 skuadra me plot merit janë deri këtu. Edhe anglezët mos të harrojmë, janë shumë mrekulli, do të thotë pe dezavantazhet arrin që 2-3 ndeshje të kalojnë në avantazh dhe ta vëjtojnë ndeshjen, do të thotë kjo është shumë e rëndësishme tek trajnerët, do të thotë dora e trajnerit këtu shumë është e rëndësishme. Po unë mendoj që ne shqiptarët tash në përgjithësi anën politike pelojmë, por përgjithësi kemi dëshirë anglezët sepse është 60 vjetori i kupës dytë botnore dhe inshallah triumfojnë anglezët sepse me dëshirë të madhe kam dëshirë anglezët të triumfojnë. Do thotë të marrin, pa marrë parasysh ai bjen në finale Franca, po i bjen Spanja, ndoshta këtë lojë kalon gjysmë finale me Argentinën. Shumë në aspektin taktik se shati këtë ndeshje Argentina-Angli. Në anën taktike, Dardani e spjegoj shumë mirë që Argentina është duke nuk është e Argentina para 4 viteve. Do të thotë kalon më nga që se merr një goll ose 2. Është po, edhe është nuk është mirë, është e çaluar pak në anën defanzive. Edhe lojën që e bën këshir shumë lun më ngadalë, do të thotë potezat shumë më shpejt, lidhja mes fushës, tranzicioni ka shumë më ngadalshëm sepse nuk është e Argentina para 4 viteve që ka qenë. Sigurisht Messi pe kryen punë edhe individualisht, po Messi ka po 39 vjet dhe me anglezët të pak vështirë sepse anglezët e kanë shumë mirë presingu zonal. Në futboll quhet presingu zonal që anglezët me trajnerin gjerman e bën shumë bukur. Ku po dihet prej do të thotë prej dezavantazhit që gjithmonë kalojnë në avantazh. Përsi dhe kështu që unë japi përparësi taktikisht edhe fizikisht edhe në çdo aspekt anglezëve japi sepse po arrin edhe Bellinghami që ka shënuar 6 herë nuk është pak. Kampionat botëror në shënun 6. Që e ka thyer dhe rekord. Edhe ka thyer rekord, është shumë i rrezikshëm pe planit 2 të futboll. Gjithmonë arrin tranzicion me nga Messi, me dal gjithmonë si sulmues. Do të thotë si sulmues i mshaft lun, vrapon, edhe është i angazhueshëm, domethënë gjithmonë vjen te pozicioni final për gol, edhe besa që edhe shënon din me shënu. Kështu që anglezët japet përparësi në anën aspektit tek. E kam fjalën taktik për shkak se ta shumë mirë elaboroj Gjermani e kanë Gjermanët, edhe mentalitetin Gjerman, edhe mentaliteti anglez, do me thonë, mentaliteti anglez është fizikisht e fort, që lutë me topat gjatë, po kë e ka lejuat me topat gjatë, e ka fut këtë mentalitetin mos më dorëzu Gjerman, që e cila është jo me topat gjatë, po është loja zonale. E lojën zonale e ka lujtë edhe me Chelsea, shumë bukur kur ka fitu Ligën e Kampionave, e ka lujtë tranzicionin shumë bukur, do me thonë, është një trajner i cili I duhuri për anglezë. Francë, Spanjë, zhvilla një mendim nga ana jote? Për mendimin tim kalon Spanja në finale. Se ti, e kam një bindje që do t'jetë finalja Euro 2024 edhe finalja Kupës Botës. Spanja-Anglia. Por këtë rrë nuk e prita do të ndrohe nga ana jote. Jo, ka të drejt për shkak unë e thash, zash një përparësi më herët francezëve, po 4 drejt, si se futbolli, gjithmonë favorit nuk thuhet se këto janë, tash gjithmonë e kemi thonë këto favorit dhe kanë ardhur 4-shi. Sipas listës FIFA-s janë 4-shi më i mirë, domethënë, edhe kështu që këta 4-shi do të nuk i dihet. Na me qenë se simpatinë që kemi anglezët me marr kampionatin botror, nuk do të thotë që të fiton anglezët. Dëshira dhe mundësia është diçka tjetër. Kombëtarët, shembull për Anglinë është kritikuar shumë mos ftesa e disa prej mbrojtësave të krahut që kanë shkaktuar kësha shumë mungesë. Po ashtu në Argentinë është kritikuar mos ftesa dhe mos prania e Angel Di Marias në ekipin Argentinas. Në ndërkohë në Spanjë e kemi një nën shtipik që po kërkohet me ngol nga tifozët spanjoll, ndërkohë vetëm Franca e ka atë ekipin më kompakt. Po marr përgjithësi nuk ka ndikuar edhe mungesa këtu në lojtarë sepse kanë ardhur deri në finale, do të thotë 4 më të mira kanë ardhur. Kështu që është arritje e madhe, më ardhur deri në gjysmëfinale 4 më të mira prej 48 kombëtarëve. Kështu që nuk është edhe pe kritikëve ndalet. Çdo herë do të ketë kritika, futbolli gjithmonë është me kritikë, edhe nëse bosh kampion është me kritika. Gjithmonë. Edhe nëse i parë, nëse i fundit prapë do të kritika, edhe nëse lund mirë, gjithmonë apetitet e analistëve nuk i mbush. A diku befasona me Spanjën. Si është e mundën me mbrojt Unai Simon çdo herë, dhe nuk mbron Raja, kampion i Anglisë me Arsenalin edhe
kampion i Ligës së Kampionëve me Arsenalin. Edhe kësë mbron Unai Simoni Atletico Bilbao një portier për mu mesatar. Por modulin e Sponjës, se si e ka gjetur trajneri, po i djetës. Edhe me Oyarzabal që ka një mosh, por është një lojtar që bën shumë presing dhe luan për të tjerët. Po sigurisht. Ky është një dallim. Mos harrojmë, pak a shumë copy-paste ka qenë Olivier Giroud në 2018. Ka lujt pyk, po nuk ka shënu gola. Këtë golat i ka shënu Mbappé, si lojtar krahu. Ka qenë interesant kjo farë pune dhe disa sulmuze, të cilët nuk duken që janë për të shënuar gola. Ama për ekip janë të po vyshëm. luajnë për ekip. Prandaj këtu e shoh që të lloj pak avantazhi të Sponjës, mos të harrojmë, deri më tani shumë skuadra që janë ndesh me Portugali, me këtë Francën, disi kanë pas një lloj frike ndaj tyre. Kurse tash do ta kenë vërtet testin e vërtet me një skuadër si Spanja që nuk ja ka frikën askujt. Po sigurisht se Spanja, mos harrojmë se dhe Liga Spanjolle është një që taktikisht dhe teknikisht është e ndërtuar me më e mira në botë, taktikisht dhe teknikisht. Liga e Spanjës, do të kanë teknikë dhe perfekte, taktike perfekte. Për atë arsye edhe Spanjës japet një mundësi pse jo me shku në finale, sepse është favorit prej fillimit, ka qenë favorit me Francën. Zhdrilla me një farforme e bëri parashikimin e tij për finalen që është Angli-Spanjë. Për ty, Cecilia? Unë e them me Francë-Spanjë. Francë-Spanjë. Jo, Francë-Angli. Francë-Angli. Me rëci dy të pillojnë Anglisë për parësi. Unë e pilloj Anglisë për parësi, për shkak, ndoshta pak për shkak edhe simpatisë ndaj anglezëve. Sepse edhe për momentin është më kualitative, është më në formë, për momentin ka tregu lojna, më në formë është se Argentina, dorën zemër, po tash futbollet që ndodh brenda, lojë, motivimet, çka janë, do të thotë ato mundet vetëm të shihen që thuhet. Ne po ndeshin Zvicër-Argentinë. Rasti e mbolës e prishi pak lojën se Zvicra si mur hov, ndoshta do ta kishte poshtë krejt Argentinën. Për këtë thash edhe autoritetin. Por një përparësi që ka Argentina, nuk e ka Anglia. Me keqardhje them Anglia ka pikën më dop për tjerin dhe Argentinas kanë super godica nga distanca. Sepse ajo që më pëlqen mu të Anglia, të trajnerit Tuchel, është që zakonisht skuadrat i kundërshtore i drejton që ata të luajnë me krosime, ku anglezët e kanë pikën më të fortë. Por në ndeshjen me Zvicrën, po e bëj një farë paralelizmi, e pon që edhe Zvicra u mbyll ashtu, por Argentinas filluan të godosin nga distanca dhe shënuan gol. Domthon e shfrytzuan, si më them, armën e tyre rezervë. A do të mund të ndodhe njëjta gjë edhe me Anglinë, sepse anglezët në aspektin e mesfushës, anglezët janë më përqendruar në aspektin e mesfushës. Thash lojën nga 30 metra s'e blokon kërkush një goditje. Po tek anglezët është një dobësi sepse shumë shpejt po pranojnë gol. Është e vërtetë se shumë shpejt po pranojnë, edhe është por e kanë edhe një avantazh se pe kthejnë, do të thotë pe dezavantazh pe kthejnë avantazh, e kështu që mbetet të shihet se ka më qenë një lojë me të vërtetë lojë e mirë, ka më qenë lojë të mirë, se tash janë lojë të boja, kanë më qenë lojë të mirë. Unë nuk mendoj që do të luhet për kalkulime. Dyja janë finale para finales. Nuk mendoj që kanë më qenë s'kan me luajt me kalkulime. Do të thotë kanë me luajt me atomin e fundit për me shkuar në finale se cila ekip. Por këto janë ndeshje ku fituhen edhe nuk duhet me luajt mirë, po me fitu. Domthon janë mendoj që do të jenë të dyja ndeshje që nuk do të prodhojnë gola, sepse skuadrat do të ruhen koqa shumë. Para arsye se çdo gabim mund të jetë edhe fatal. Besoj kështu do të ndodh. Bile me vetë faktin që mos të harrojmë, Argentina i ka psu 2 gola pe Kape Verdës, po i ka dhënë 3. I ka psu 2 gola pe Egjiptit, po i ka dhënë 3. Ka psu gol pe Zvicrës, po i ka dhënë 2. Me Anglinë nuk mundet me shënu 2 gola. Me statistik, me statistik. Në rast se ndodh një gol i Anglisë, unë mendoj që mundet më mbyll ndeshja me gol. Edhe anglezët kanë pranuar golla, çdo ndeshje kanë pranuar golla, do të thotë. Po ndryshe ndeshja anglezë. Jo, më shumë kanë pranuar golla, është e vërtetë Argentina. Argentinas kanë pranuar shumë gola, krejt kundër sulm. Edhe anglezët nuk kanë qenë pa pranimin e golla, edhe sidomos pjesëpor kanë pranuar gjithmonë golla në fillim. Kështu që e kemi vetëm Spanjën që deri këto ka pasur një gol. Kështu që do të jetë një lojë aty unë 50-50 shoh. Dhash për parësi gjysmë finalet
Francës për shkak sulmit perfekt që e ka Franca. Vetëm ato për parësi lo. Por sulmi duhet me moj tupin. E tupin e mojnë spanjollët. Ky është dallimi. Po, e mojnë spanjollët është e vërtet, po një gabim. Vetëm, po, ajo që i kanë fillim, kundër sulmat janë... Francesët janë zvrasës, në sulmi janë vrasës. Me një farë forme do të shojmë një përballje të sulmit më të mirë të këtij botrori dhe mbrojtjes më të mirë. Edhe Mbappé sigurisht. Mbrojtjes më të mirë. Edhe Mbappé do të mundohet sigurisht sepse është momentumi i fundit për ta marrë titullin më të mirë botror, sepse po, i ka gjasat reale. 8 gola, i ka gjasat reale. Po besoj që edhe kush do të shpallët bashkë me Messi edhe me Harry Kane, edhe me Harry Kane. Besë me Harry Kane, po Franca nëse arrit do të cila arrin me fitu të kampionatin botror. Unë mendoj që për arsye se Messi ka luajtur në Amerikë gjatë kësaj fazës, kurse kështu në pole position është Harry Kane edhe Mbappé. Por tek spanjollët Messi ka edhe 7 fituna, është pak që i ka kry ato çka duhet me kry si Messi. Mundësia më e mirë e Mbappés për me fitu tupin e Harry Kane edhe Mbappé. Mundësinë kanë këta dy. Këta dy të kanë. Se kanë posë edhe performanca edhe të mira edhe me skuadrat, me qenë futbollistë top vetar. Kështu që vetë të shihet mirë që me një farë forme parashikimet edhe i morë. Po. Franca, Angli... Unë Spojnë, Angli. Po, Spojnë, Angli. Kush ka qenë për juve befasia e këtij botrore? Befasia e këtij botrore personalisht ka qenë Maroko. Maroko. Për mendimin tim ka luajtur. Nuk kisha mendu, për arsye se Maroko ka përfunduar vendin e 4 2022 dhe në finale të Afrikës 2025. E vlerësoj shumë Norvegjin për një arsye. Norvegjia është kualifiku pas plot 28 viteve. Thuj se këta futbollistë norvegjisë, të e morë edhe Haaland, as nuk kanë lindur kur Norvegjia është kualifiku herën e fundit. Edhe erdhen të përfundonin në top 8, që është rekord. Rekord është edhe për Zvicrën, që kanë përfunduar për herë në pas vitit 1954, po 54 a kanë marrë pjesë ndoshta 8 skuadra krejt. Erdhen të përfundojnë në top 8, domethënë edhe Zvicra është për të vlerësu. Por dallimi është që Norvegjia ka një skuadër në ngritje, kurse Zvicra ka një skuadër në përfundim të karrierës. Ndrimin e gjeneratës. Po, është e vërtetë që atu është si befasi norvegjez. Po në shoh Marokon performancën çdo vjet, çdo 4 vjet, ajo është befasi që shpemon si Maroko. Sepse favorit botnor, dihen kush janë, si favorit botnor që kemi thënë. Përderisa janë finalet të Kupës Afrikës. Ka të më të mira. Po duhet patjetër prej favoritave që u eliminuan shumë. Do të japën një befasi sepse befasi është Gjermania, Brazili, Portogalia, që janë eliminuar. është duke mojtë performancën mirë Maroko. Prandaj s'është befasi. Jo, ata po tregojnë pembojnë atë ritmin e njëjtë që 4 vite. Po, ata është surprizë ata. Është qëllimi nëse ndrohet gjenerata, ata është pak problematik. Nuk ndrohet se kanë gjeneratën e re. Kanë shumë gjenerata. Disa ndrohen, valla, disa ndrohen. Është normale që disa. Është normale disa, po shumica më duket e kanë gjeneratën tamam që sidomos me fushurët i kanë mushtrim. Është Maroko është për mendimin tim, do të thotë ka me luajtur rol edhe në kupat edhe 2030, edhe 2034. Kupën e Afrikës ka me luajtur rol të rëndësishëm. Okej, po për ty zhdrella Norvegjia mbetet befasia. Norvegjia sepse faktet tregojnë të tillë. Domthonjë janë të kualifikuar 94-ën një kohë për herë fundit. Jena 2026-ën. Edhe është shumë dallim i madh. Prandaj po është edhe kjo një befasi, edhe Norvegjia është një befasi shumë e rëndësishme. Është interesant që ka një skuadër. Dorën zemër, mos të harrojmë ata poshtë Brazilin, u ndeshën shumë densisht me Anglinë. Besa edhe Egjipti ka tregu performancë të mirë. Edhe Egjipti ka një ka tregu performancë të mirë. Po. Sepse 8 më të mira me shku nuk është edhe. Është rekord. Është rekord sigurisht. Për ta. Domethënë edhe për Egjiptin e për herë po në histori. Sepse këto janë kombëtare Afrikës edhe kështu që janë befasi për herë. Nuk është befasi pe Amerikës Latine me Brazili e Argentina. Edhe këto që janë për momentin anglisht që në Evropë që dominojnë shtetet të fuqishme, si ekonomikisht, si anën sportive, që janë anglisht, spanjoll, francez, dijina italianë, nëse italianë patjetërisht janë Gjerman, Tron, Holandes, italian, 6-7 kombëtare. Gjerman një super trajner tashmë. Tek Gjerman Kloppi mendoj që ka me ndryshu pak. Shpresojmë që po. So do të arrijë. Unë e përmeni shpesh. Problemi është kur Bayern München nuk i ka pas lojtarët e mirë Gjerman, s'ka qenë as Gjermania. Në vitin 2014, në finalet Kupës të Botës, 7 lojtarë Bayern München kanë luajtur.
Edhe Gjerman. Në vitin 2010, për Sponjën, kanë lujt 5 lojtarë të Barcelonës. Apo kupton? Kjo është dallimi. Kjo është dallimi. Kurse këtë herë, kush janë lojtarët më të mirë Bayern Munich? Olise i Francës, Harry Kane i Anglisë. Edhe Kimi. Që? Jo, Kimi ishi është lejtor mesator, veç është me fat që po ne se vrapu, se është si lider tash, do të quhet si lider. Vrapon gjithkush, po do të është si lider quhet, është kapiten e kombëtarëve. Po, aty ku problemi është, ata një Gjerman duhet me bëu kapiten. Po, sigurisht. Çto problemi? Po, se Harry Kane edhe Olise kanë qenë top lejtorë të Bayernit. Tek Gjerman, prandaj duhet me ndryshu këtë lloj mentaliteti. Ndërpremi tek Gjerman është fryma gjermane është largu, sepse Gjerman kanë bërë shumë naturalizim, kanë futur edhe popujve tjerë, pa morë parasysh, a e blinde na kanë morë, po nuk kanë Gjerman, sepse Gjerman janë mësu gjithmonë, kemi mësu të Gjerman, gjithmonë kanë qenë 99% Gjerman, për jashtim gjithmonë një kanë pas, ama 99% kanë qenë Gjerman. Kurse tash është thuj se kundërta. Sepse Litvarski ka qenë polak, po ishte rritën në Gjermani. Ai Mehmet Scholl ka qenë turk, i rritën në Gjermani, kështu që ata kanë qenë edhe me letë, se nuna ose Gjerman nëse baba ka qenë, dhe me thonë... Kurse këta janë shumica të... Po, këta shumica naturalizum shumë, për shambë. Po, për ata Rudigere... Gjermanve ju ka upaj shpirti edhe identiteti Gjerman, që kanë pas deri 90 minuta lumë fiton unë Gjermani. Unë e që Klopi kanë janë këthy. Besoj që Klopi kanë janë këthy dhe ne do takojmë sërish, po besoj edhe gjatë kësaj javës tjetër. Sa do pak e përtekum, për ta diskutuar edhe finalin e madhe dhe të shohim se cilit do t'i dalë parashikimi kështu deri në fund të kësaj jave. Faleminderit shumë që ishte sot bashkë me neve dhe diskutuam kështu, debatuam pak edhe për kampionatin botror. Faleminderit ju pas në studio. Kënaqësi ishte edhe për mua me qenë do të prezant, se kam qenë hera dytë edhe kështu që kënaqësi edhe për neve me të pas. Faleminderit shumë.